është pjesë e grupit hetimet ndaj të cilit u zgjeruan më së vone, tek më 2024. Mirë po, pati qenë pikërisht Miljan Nedeljković, terroristi që ndërmori veprimin e parë gjatë 24 orëshit kur grupi paramilitar i Milan Radojqiqit deshi ta aneksoj veriun e Republikës së Kosovës. Pas i bëri përgaditjet në Serbi, i riun nga Zveçani hyri në Kosovë përmes jarinjës më 23 shtator 2023 në ora 18:22 minuta. Me gjip shirokën e ti, Nedeljković dyshohet se monitoroj terenin nga kufiri deri tek fshati Bajnsk. Këtë detyre kreu deri sa u vendosën barikadat e para. Dy kamionët që u braktisën tek ura në hyrje të fshatit u vozitën nga persona që i barti pikërisht nga asësi i kësaj veture. Gjatë 23 shtatorit të tjerë persona po bëheshin gati në teritorin sërb, si që zbardhet në hetimet e prokurorisë speciale. Këta i gjetën njërit prej të arrestuarve Vladimir Tolić, mesazhe elektronike me dikë që mund ketë qenë gruaja e tij, se kishin bërritur në Serbi në 18:06 minuta dhe po presnin udhëzimet për të nisur në Bajnsk të Zveçanit. Shumë më herët se kjo kohë paraqitur në telefonin e sekuestruar të Tolićit, në Rashk të Serbisë kishte arritur një grup ku bënte pjesë i akuzuarit tjetër Blagoje Spasojević. Si pas deklaratës e parë që kishte dhe në stacionin policor të Mitrovicës, Spasojević kishte pritur rreth 20 minuta, para se të takoj mëngjesin e së shtunës me Nemanja Stanković e Momcilo Vučković, të cilët me së paku tri vetura tjera janë nisur drejt fshatit të Zveçanit, ku nisi sulmi terrorist. Rruga nga Rashka në Bajnsk zgjatin nga ora 11 e mbrëmjes deri në 2:30 mëngjesin e 24 shtatorit. Grupet tjera arritën në Kosovë po ashtu në orët e para të ditës kritike, të armatosur me artileri të rënd ushtarake, pajisje këto që i përdorën kundër njësive speciale policore, derisa e mësyn rrugën e arratisjes drejt izvorit rreth mesditës po të 24 shtatorit.